Fermerët e Divjakës vijojnë të mbeten ndër prodhuesit më të mëdhenj të shalqerit në vend. Tashmë prodhimi i këtij sezoni ka dalë në treg prej disa javësh, ndërsa krahas shalqerit, fermerët kultivojnë edhe patate, speca dhe njëse produkte shtatira bujqësore. Kamera e televizionit Apollon solli pamje nga pika e grumbullimit të Romiri, e cila prej vitesh është një nga qendrat kryesore të grumbullimit dhe tregtimit të prodhimeve bujqësore të zonës. Nga kjo pikë, produktet e fermerëve të Divjakës eksportohen drejt Kosovës, Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut. Aktualisht, çmimi i shalqerit në pikën e grumbullimit varion nga 50 deri në 60 lekë të reja për kilogram. Çdo ditë fermerët mbërrinë me mjetet e tyre të transportit në pikat e grumbullimit me synimin për të siguruar treg dhe një çmim sa më të favorshëm për prodhimin e tyre. Sipas fermerëve, kërkesa për shalqerin e Divjakës mbetet e lartë falë cilësisë, shijes dhe kushteve të favorshme klimaterike të zonës. Ata shprehen se puna në bujqësi kërkon përkushtim të madh, por mbeten optimist për ecurinë e sezonit. Eksportet drejt vendeve të rajonit po krijojnë mundësi më të mira tregtimi, duke ndikuar pozitivisht në ekonominë e familjeve fermere. Tokat pillore dhe puna e palodhur e fermerëve të Divjakës vazhdojnë të mbajnë këtë zonë ndër qendrat më të rëndësishme të prodhimit bujqësor në vend, me produkte që po gjejnë gjithnjë më shumë tregje jashtë kufive të Shqipërisë.